për të dëgjuar zërin tim, duhet të lësh çdo shqetësimtëndin në dorën time. Më jep mua çdo gjë që të shkakton shqetësim. Kështu hapet rruga që të mund të kërkosh praninë time pa pengesa. Më lejo të të shliroj nga frika që fshihet thellë brenda teje. Ulu i heshtur në praninë time dhe lejoje dritën time të shndrisë brenda teje dhe të shkrij kështu çdo errësirë. Merre çdo ditë si të vi dhe mbaj mend që unë sundoj si sovran në jetën tënde. Gëzohu në ditën që kam bërë. I gëzuar dhe ki besim që unë jam i pranishëm kurdo dhe kudo. Më falendero në çdo situatë dhe mos u pendo e mos shfry mbi mënyrën se si janë gjërat. Ki besim tek unë dhe mos ki frikë. Më falendero e çdo të tek unë. Unë kam çdo gjë në dorë.